zbulimi i territorit të jetë gjatësisë maksimale. Në një cep të largët të botës, atje ku koha duket sikur ka ndalur, është zbuluar një vend i fshehtë. Një vend që shtëpia të moshuarit më të veçantë në botë. Ky vend mbetet një mister për shumë prej nesh, por tregimet rreth banorëve të tij janë të mrekullueshme. Ata janë dëshmia e gjallë e jetëgjatësisë dhe shëndetit. Një vend ku dietat përbëhen kryesisht nga ushqime organike, të pasura me vitamina dhe minerale. Ku ushqimi është më shumë se thjesht një nevojë, është një stil jetese. Në këtë vend nuk është e pazakontë të shihni njerëz të moshuar duke punuar në kopshte, duke ecën për kilometra të tëra ose duke luajtur me niprit dhe mbesat e tyre. Banorët e këtij vendi besojnë fort në fuqinë e bashkësisë. Këndojnë së bashku, ndajnë historitë e jetës dhe mbështeten tek njëri tjetri në çdo kohë. Ata e quajnë këtë vend zemra e jetëgjatësisë. Këtu, të qenit në mosh është simbol krenarie, një dëshmi e përvojës dhe urtësisë që vjen me kalimin e viteve. Sekreti i jetës së tyre të gjatë, thonë ata, nuk është vetëm në dietën e tyre, por edhe në mënyrën se si jetojnë çdo ditë. Një jetë pa stres, të qenurit afër natyrës dhe kushtimi vëmendjes të plot ndaj mendjes dhe shpirtit. Në këtë vend, të moshuarit janë mentor për brezat më të rinj. Ata ndajnë mësime jetësore jo vetëm përmes fjalëve, por edhe përmes veprimeve dhe sjelljeve të tyre. Përqafimi i moshës dhe përvojës është pjesë integrale e kulturës këtu. Nuk është vetëm respekti, por edhe dëshira për të mësuar nga ata që kanë përjetuar më shumë. Në këtë vend, çdo ditë është një festë e jetës. Banorët mblidhen së bashku për të shijuar çdo moment, për të qeshur, për të kënduar dhe për të festuar. Kjo është një ftesë për të gjithë ne që të shohim jetën ndryshe. Të mësojmë nga banorët e këtij vendi misterioz dhe të aplikojmë mësimet e tyre në jetën tonë. Në këtë vend, të moshuarit japin mesazhin: jetëgjatësia nuk është thjesht një numër, por një mënyrë jetese. Një jetë plot mirëqenie, dashuri dhe bashkësi. Kjo është historia e një vendi ku misteri i jetëgjatësisë është zbuluar. Një vend që na mëson se çfarë do të thotë të jetosh vërtet. Le të marrim frymëzim nga kjo komunitet i veçantë. Të strehojmë sekretet e tyre në zemrat tona dhe të përqafim çdo ditë si një mundësi për të jetuar plotësisht.